Ura Ibrit është shndruar në një mollë sherri mes qeverisë së Kosovës së drejtuar nga Albin Kurti dhe aleatët ndërkombëtar. Këtë të fundit kanë kërkuar që Kurti të mos vijojë me veprime e vendimet e njëanshme që do të rrezikonin sigurinë në Kosovë dhe më gjerë. I vendosur për vijimin e misionit paqëruetës, KFOR mësohet se ka kryer këtë të shtunë patrullime në një nga zonat e veriut të Kosovës, ato të Leposaviçit, komunë me shumicë serbe. Lajmi është bërë i ditur nga vetë misioni i NATO-s në Kosovë, KFOR, në një postim në rrjetet sociale, ku thuhet se pjesëtarë të saj nga kompania bullgare e manovrimit kanë zhvilluar patrullime të rregullta në komunën e Leposaviçit. Kompania bullgare e manovrave nga batalioni 2 i forcave rezervë operacionale multinacionale të misionit KFOR, të udhëhequr nga NATO, zhvillon patrulla të rregullta në komunën e Leposaviçit. Kjo është pjesë dhe parcele përpjekjeve të përditshme të kryera nga kontingjentet e KFOR-it në mbështetje të sigurisë së qëndrueshme në të gjithë vendin, thuhet në njoftim. KFOR bën me dije se vazhdon të zbatoj mandatin e ti bazuar në rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara të vitit 1999 për të kontribuar në një mjedis të sigurt dhe liri televizjes për të gjithë njerëzit që jetojnë në Kosovë në çdo kohë.